Rrafimi I mëkatarit të penduar. Mjeshtri të korit. Psalm I Davidit. Kur erdhi tek ai profeti Nathan, pasi kishte mëkatuar me Betsaben. Ki mëshirë për mua, o hy, sipas mëshirës sate, pash mirësinë tënde, shlyeje mëkatin tim. Me laj krisisht prej mëkatit tim e me pastro prej fajit tim, sepse e pranoj paullsinë time, mëkatin tim për here kam parasysh. Ty vetëm ty të kam rënë në faj, dhe kam bërë ç'është keq para teje. Prandaj je I drejtë sa do të më ndëshkosh dhe I panën shumë në dënimin tënd. Jam mëkatar, unë leva, mandej në mëkat të nëna ime më ngjizi, por ti që e do çiltërinë e zemrës, mi mëso thellësinë e dijes së shpirtit. Me stërpik me hisop e do të bëhem I pastër, me laj e do të bëhem më I bardhë se bora. Bëj ta ndjes zërin e harisë e të gëzimit, dhe do të gëzohen ishtrat e thërmuara. Largoje shikimin tënd prej mëkateve të mia e rësiti të gjitha fajet e mia. Krijoje në mua, o hy, zemrën e pastër, përthrij në mua një shpirt të qëndrueshëm. Mos më flak larg fytyrës sate, mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Me kthe gëzimin e shpirtit tënd dhe më forco me shpirt të gatshëm, e unë do t'ua mësoj mëkatet, ullën e shëlbimit, e fajtorët do të kthehen tek ti. Me fal gjakun e derdhur, o hy shëlbimit tim, dhe gjuha ime do të shpall shenjtërinë tënde. Zhvilloj, o Zot, buzët e mia, dhe goja ime do të shpall lavdinë tënde. Sepse ti nuk kënaqesh në flijë, e nëse të kushtoj flijë, shkrumbimi s'të pëlqej. Flija e vërtet përhyn shpirti I penduar. Ti, o hy, nuk e përbuz zemrën e penduar të thërmuar. Pash mirësinë tënde, o Zot, bëj mirë Sionit, ndreqi përsëri muret e Jeruzalemit. Atëherë do të pranosh flijën e drejtësisë, flijën e shkrumbimit e të gjithë kushtet. Atëherë do të mund të kushtohen me zetër mbi alterin tënd.